Vjeshtën e këtij viti pritet të mbahen zgjedhjet lokale në të gjithë vendin e me afrimin e tyre. Partitë politike kanë filluar të mendojnë për kandidatët për kryetar të komunave. Disa prej partive politike në Ferizaj tashmë i kanë bërë publik emrat e kandidatëve që do të garojnë për kryetar komune, e disa të tjerë ende jo. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në këtë qytet, edhe në zgjedhjet e sivjetshme do të garoj me kryetarin e saj, Xhavit Zariçin. Në një intervist për televizionin Tema, Zariçi shpreti bindur se në 4 vjetët e ardhshme, partia e ti do të udhëheq me Ferizajn. Disa raste tjera jam prononcu, në marrë në kam treguat vendimin politik të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, që kandidat për komunën e Ferizajt, për kryetar komune jam unë nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, edhe unë do të jem kryetari i komunës e Ferizajt, jo kryetari i partisë, sekretari i partisë jam, kurse do të jem kryetari i komunës edhe besoj 100% që po. Sipas Zariçit, dëshmi se AK do të jetë fituese zgjedhjeve, është aderimi shumë personave në këtë subjekt politik. Ka aderime të reja, ka njerëz të rinj që vinë në Aleancë. Sigurisht i ndjeni që kemi pas në ditët e kaluame disa tubime, në veçanti një në Neredime, ku mbi 100 veta kanë aderuar në Aleancë. Dhe në fund kësaj jave dhe në fillim të javës së ardhshme kemi disa tubime në disa vende, brenda komunës së Ferizajt, ku do të aderojnë me qindra të rinj e të reja në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Kjo sigurisht nga që janë lodhë nga subjektet e drejtëtanishme që janë pushtet, dhe është një dëshmi e fort që Aleanca në zgjedhjet e ardhshme do të jetë subjekti i parë politik. Xhavit Zariçi aktualisht është nën kryetari i komunës së Ferizajt. Në Ferizaj, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës udhëheq me 5 drejtori.